Natën e mirë me burin tim. Kjo është premiera që është ngjitur këtë fundjavë në skenën e teatrit Petro Marko të Vlorës, duke çelur kështu sezonin teatror 2024. Divorci, kjo plagë e re shoqërore që është thelluar vitet e fundit e që po gërryen familjen, është trajtuar edhe si komedi. Kjo është një dhuratë e bukur për gjitha gratë dhe bajzat e Shqipërisë. Një dhuratë në teatri Petro Marko, për të cilin mendoj se kjo shënon në një pikëthese për eci për para të teatrit Blonjat. Tradhëtia bashkëshortore, tema kryesore e komedisë, trajtohet me finesë dhe humor në përmjet personajëve të skalitur, situatave, fakteve interesante dhe batutave të cilat i japin komedisë një ajër argëtues, por edhe edukues për temën që trajton. Është një punë fantastike, një punë e bukur, me humor, dhe shpresojmë që kjo premier të eci dhe të ketë atë rrugëtimin e saj me spektator dhe i bëjësirje të gjithë spektatorit Blonjat që të bi, të shikojt, do kënaqet. Premiera Natën e Mirë me burin tim është mirë pritur nga publiku.